Romantizmi, mësimi 3.1. Victor Hugo, jeta dhe veprimtaria letrare. Victor Hugo është konsideruar si një nga shkrimtarët më të ndritur dhe të lavdishëm të Francës. Bashkohësit e quanin plaku i mençur ose dhe ndërgjegja e kombit. Hugo i që edhe mbetet romantiku më i madh i Francës, që ai që e ngriti romantizmin në atë lartësi ku nuk ishte arritur askush para tij. A i la të hapur ashtigjet që do të qoni letërsin drejt realizmit, impresionismit, simbolismit e surrealismit. Shekulli 19 në Francë dhe Europë ka qenë një shekulli ngarkuar me ngjarjet më dha shoqërore dhe politike. Revolucioni burgjez i vitit 1789 solli një sër pakonajsish. Ato e pasuan një varg revolucionesh e kryengritjesh që arrin kulmin në Komunën e Parisit 1871. Hugo i lindi në këtë shekull, madje u rrit bashkë me të. Lindi në vitin 1802. Ai përjetoi aktivisht ngjarje të mëdha të shekullit, duke parë të bien dhe rrëzohen perandorie frone, të ndërrohen republika, të shpërthejnë revolucione, të lartohen dhe shkatërohen barikada. Vitet e para të jetës i kaloi në vende të ndryshme për shkak të punës së babait, i cili ishte një oficer i ushtrisë së Napoleonit. Interesi dhe talenti i Hugoi për të shkruarin shfaqet herët. Vargjet e para i shkroi që në moshën 15 vjeçare. Ishte 25 vjeç kur shkruan dramën Cromwelli, në parathënien e së cilës shpalos programin e romantizmit francez. Më pas emri i tij rritet me kryeveprën Katedrala e Parisit 1831. 30 vjeç shkruan dramën Mbreti do Frehet, e cila më vonë do të bëhet libreti për operën e Verdi të Rigoletto. Suksesi vjen e rritet nga një vepër në tjetrën. Në moshën 39 vjeçare, Hugo i bëhet pjesëtar i Akademisë Franceze. Gjatë viteve 1841-1851, Victor Hugo i shkroi pak dhe u mor më shumë me politikë. Si mbrojtës i Republikës, Lirisë dhe Demokracisë, kreson Komitetin e Rezistencës për shpëtimin e Republikës kundër Napoleonit të vogël. Merë pjesë aktive në organizimin e luftës armatosur barikadave, dënohet me vdekje dhe detyrohet të aratiset në Belgjik për të shpëtuar dënimit. Hugo e la Francën për 19 vjetë. Në mërgim, do të shkruaj vëllimin poetik më të njohur të ti, në shkimet, disa nga veprat më të mëdha në prozë, romanin Epopet Mierot, Puntor të Detit, Njeriu që qesh, si dhe një sër pamfletësh të fuqishme. Me rënien e perandorisë më 1870, Hugo u kthye në Paris. Ato e priti një tur brohorice dhe entuziaste që përshëndeste rikthimin e tij. Vitet në vazhdim dhe deri në vdekje i kaloi në Paris, ndërsa në vitin 1881 u emërua senatori për hershëm. Vdiqëm në 22 maj 1885 dhe u varos për një ceremoni madhështore. Trupi i tij u vendos për një natë në Arkun e Triumfit dhe u varos në tingujt e Marsejezës në Panteon. Në ceremoninë e tij të varrimit, morën pjesë mbi 1 milion francezë. Hugo i ka një krimtari të pasur. A i ka shkruar në të gjitha gjinitë letrare, poezi, prozë dhe dramë. Ka shkruar kujtime, pamflete politike, kritika, që orator, polemist dhe tribuni masave. Por së pari, Hugo është poet. Një poet gjithë pasion, dufe shpërthime të brëndshme, një oqean në tufan me zemër të madhe, gjithmonë në kratë të varfërve, të të shtypurve, gjithmonë me Francën dhe popullin e ti. Në veprat poetike të Hugo, përbëjnë disa vëllime. Ode dhe balada, orientale, soditje dhe ndëshkimet. Te vëllimi poetik ndëshkimet, një satir politiko-shoqërore e kohës, poeti shpreh qëndrimin e tij papajtueshëm dhe demaskon armiqtë e Francës. Vepra më e rëndësishme lirike e Hugoit është vëllimi soditjet, i cilësuar dhe monument i poezisë franceze. Për të, Hugo i punoi 25 vjet. Me poezinë e vet, Hugo i u hapi udhë brezave të rinj të poetëve, të quajtur parnasian dhe atyre simbolist.
Hugo ishte themelues i dramës romantike. Ai shfaq botën e ndjesive njerëzore ashtu si është në të vërtetë, jo sipas skemave klasiciste. Në dramën Cromwelli, Hugo ngrihet sa kundër rregullave dhe parimeve të ngurta klasiciste, aq edhe kundër regjimit politik të kohës, duke sjellë një kontribut të çmuar për letërsinë, si në aspektin e formës, ashtu dhe në ato të përmbajtjes. Lavdia e emrit të Victor Hugos është e lidhur më së shumti me romanet e tij. Romani Epope të Mjerët versohet si kryevepra e shkrimtarit të madh francez. Ai është romani më popullor i tij. Përmes tij, Hugo i jep një tablo rrënqese të mjerimit njerëzor. Kritikon ashpër përgjegjësit e kësaj gjendje dhe shfaq hapur simpatinë për shtresat e varfra, për njerëzit e thjeshtë, njerëzit e punës. Në vepër, gjejmë një galeri personazhesh nga shtresa të ndryshme të shoqërisë, bartëse të ideve antagoniste. Në të lartohen me madhështi të mjerët, të vuajturit dhe të shtypurit. Hugo i beson se në luftën e së mirës me të keqe, fitimtare të të dalë gjithnjë e mira. Për të, regulatori jetës njerëzore është dashuria e sinqertë dhe mirësia. Dhe romanet të tjera të shquara të Hugoit përmendim Viti 93, Katedralja e Parisit, Njeriu që qesh, etj. Arti i Hugoit. Të entuziazmuar nga revolucioni francez, shkrimtarët francezë më gjerë nisën të kërkojnë rrugë të reja për të shprehur realitetin në ndryshim. Klasicizmi e kreu misionin e vetë. Revolucioni kishte nevojë për një tjetër lloj letërsie. Kjo lloj letërsie e re, që romantizmi, dhe i pari që u përkushtua asaj, që Victor Hugo. Victor Hugo vëren se në qendër të jetës së njerëzit zë vend meditimi shpirtëror dhe dialogu i brendshëm. Në përputhje me këtë, Hugo i komgull që letërsia të bëhet pasqyrë njerëzores, e tillë që ta ngrejë njeriu nga bataku i vesit në lartësinë e virtytit. Kjo e çoi Hugoin te kontrastet e fuqishme që shkrin në një të vetme, tragjiken me komiken, të bukurën me të shëmtuarën, sublimen me grotesken. Hugoi afirmoi artin e ri, duke dozuar kanunet e klasicizmit, traditën mbi dy shekullore të tij. Ai ngriti në kult ndjenjën e fantazinë kundrejt arsyes. Ai mori si model jo autor antik, për ato vendas ose dhe të huaj që e kishin për të rilër tërsin me format të reja. Hugo i nxori letërsin nga salonet e ngushta aristokratike dhe e bëri pron shpirtërore të mbar njerëzimit. Si artist, Hugo i mund të cilësohet mjeshtër i tablos së plot të gjërë dhe madhështore, por gjithashtu dhe mjeshtër i miniaturës dhe detajit të holë. Me penelatat fuqishme, na jep ngjarje dhe përshkrime, ashtu si që ndalon dhe në imtësit më të voglat personajeve, në zakonën edhe jetën e tyre. Dhe të gjitha këto, përmes një gjuhë të thjesht, të qartë, të pasur dhe të larmishme.